rrugtojmë drejt divjakës, për të ndjekur një histori të vjetër, e të mbuluar nga pluri harresës. Në filles të dhëna tona janë të pakta. Flitet se diku mes dy fshatrave, Gërmenj e Bishçukas, që prej luftës së parë botërore, u zbuluan gjymtyrët e një vend banimi shumë të vjetër. Madje në komunizëm, u bën edhe gërmimet e para, të cilat dhanë jo pak rezultate. Megjithatë, gjërat mbetën të zbehta. Madje, siç na thon, sot në vendin ku ngrihej dikur qyteti apo vend banimi, nuk ka më asnjë gjurmë të qartë të dukshme mbi tokë. Kjo është arsyeja sepse kërkimin ton do ta nisim nga një tjetër vend, nga shkolla 9-vjeçare Koli Sako në Divjak. Kjo ndalesë e parë e ka një qëllim. Në njërin nga ambientet e shkollës ndodhet një klasë muze, ku ruhen veç të tjerash edhe disa objekte të zbuluara në periudha të ndryshme në këtë zonë. Kjo kolon është gjetur në fshatin Bishçukës, në kodrën e Shigjeri, janë dy të tila. Të dyja këto kolona kanë dalë në sipërfaqe, në vendin ku jemi drejtuar, dhe ato dëshmojnë sa i vend banim nuk mund të ketë qenë aq i zakonshëm sa pretendohet. Punime të tilla i përkasin qendrave dhe monumenteve të ndërtuara me kujdes, që donin të dëshmonin element të rëndësisë së tyre. Si qëndron e vërteta? Përgjigjen duhet ta kërkojmë në vendin ku dikur ngrihej vend banimi. Gjithë studiuesit apo arkeologët kanë identifikuar ekzistencën e dikurshme të një qyteti ilir, ndërtimi i të cilit me sa duket nuk është përfunduar. Madje është një qytet pa emër, sepse ne ende dhe sot nuk e dim se si quhej. Por çfarë ka ndodhur me të? Pse nuk përfundoi? Cilat janë të dhënat, gjurmët, ato që edhe sot mund të dallohen në terren? A ka të tilla, apo gjithçka është dukur? Do të ndërtojmë historinë e një qyteti pa emër, por me gjurmë që janë vërtet shumë interesante. Në këtë kodër të boshtë, por me një pozicion shumë të favorshëm, ngrihej dikur vend banimi. Natyrshëm, sot është e vështirë të krijosh një ide si ka qenë dikur. Luftrat, koha, ndryshimet e mëdha kanë bërë të tyren. Dikur këtu gjallonte jeta. Sot ka vetëm heshtje, që prishet nga forca e një ere, jo të zakonshme. Thank you.
po marr, po i mbështetem një doshkrimi të vitit 1923, kur flitet që në kodrën mbrapa meje, austriakët kishin gërmuar për të hapur llogore. Aty kishin rënë në gjurmët e një, mund të themi, objekte arkeologjike shumë të rëndësishme. Ata i mbyllën, i shënuan dhe u tërhoqën. Më pas shkuan ushtarët italianë dhe ata bën kërkime aty, sepse këto të dhëna i kemi edhe nga mësuesi i cili ka qenë atë kohë Qazim Përmeti, i cili thotë që u tentua që t'i merrnin, por nuk u lanë nga vendasit. Mësuesi Qazim Përmeti, gjatë kohës kur ushtronte detyrën e tij, në 1923-shin në Divjak, shkruan një raport mjaft të detajuar mbi zbulimet arkeologjike në këtë zonë. Vesh të tjerash, a i ndalet edhe këtu, duke sill këto detaje mjaft interesante, të cilat i përkasin luftës së parë botërore, kohë kur austriakët më parë dhe italianët më pas u mahnitën nga ky vend. Cila ishte arsyeja? Gjatë kohës që ishim pushtue nga ushtria austro-hungareze, disa arkeologë të veshur në formën e oficerve gërmuan në këtë vend dhe pan disa sende dhe poshtë në atë tokë që gërmuan, vun shenja që antikat gjenden poshtë dhe mbuluan. Në alt vendosën një shtyllë në formën e piramidës, por ata nuk mund të bëjshin ngërmime nga shkaku ikjes. Pak ditë më pas, na lajmëruan Katundi që italianët bëjnë ngërmime mbi atë vend. Ne vamet shpejt dhe pam që mbi disë oficerve italian gjendej edhe një arkeolog. Këta shikuan shenjat që kishin lënë arkeologët austriak. Arkeologu italian padashur lëshoi një zë të çuditshëm kënaqësie. Por ne me të shpejta i ndaluam. Pra në këtë vend gjendet një thesar antikash. Por çfarë të roqi kaq shumë arkeologun italian? Çfarë ishte ky thesar antikash? Siç e cilson mësuesi Qazim Përmeti. A kishin arkeologët e huaj të dhëna më shumë? Apo gjithçka ishte e rastësishme? A ka patur mbi tokë gjurmë të dukshme arkeologjike? Shumë element mbeten të panjohur të paktën deri në vitin 1978, kur në zonë zbritën arkeologët shqiptarë. Në kodrën e gjelbërt pas meje, në periudhën e komunizmit u realizuan gërmime arkeologjike. Ishte arkeologja Zhaneta Andreja e cila zbuloi një numër të konsiderueshëm vendpresh të lashta, madje edhe objekte mjaft interesante arkeologjike, por për çudi kërkimet u ndalën vetëm në atë pikë. Në ndërkohë që qendra e vendbanimit, qytetës apo qytetit ndodhet në kodrën ngjitur. Përse gjithçka nuk vazhdoi më tej? Në ndërkohë që ne sot e kësaj dite nuk e dim se çfarë qëndron nën tokë. Pikërisht në këtë kodër. Sipas dokumentave, në vitin 1967, banorë zbuluan në këtë fush disa shpata prej bronzi, të cilat u pasuan me objekte të tjera arkeologjike gjatë punës me tokën. Kjo ishte arsyeja, për të cilën në fundin e viteve 70, këtu ndërmor një fushat e organizuar gërmimesh. Kjo maj kodre këtu, që ka një sheshpami geografike shumë të bukur, por edhe saj janë gjetur edhe vareza jo shumë larkë, ku midis tyre ka gërmuar Zhaneta Andreja në vit 1978, dhe ka gjetur domën materiale arkeologjike për thuse gjithë kohërave. Mendoj që piknisja fillon me njëherë me zbulimin e një vareze të dystë dhe të gërmuar nga arkeologa Zhaneta Andreja.
u gjetën 37 varre dhe nga kërkimet e bëra gjithmonë në afërsi të Varrezës, që është kodra mbrapa meje, u gjetën dhe shumë objekte arkeologjike. Një pjesë e tyre është ekspozuar në Muzeun e Lushnjës. Ky duket janë më gjatë, më hershëm, sepse vetë Varrezat e gjetura në afërsi të këtij, që flasin për një periudhë kohë nga Neoliti deri në Mesjetë, do thotë që edhe kjo qytetë ka patur një jetë djathësi. Kjo është skema e realizuar në vitin 1978, e cila tregon vendosjen e 37 vendprejeve të zbuluara, pikërisht në këtë fush. 26 prej tyre kanë patur inventar, pra objekte të ndryshme arkeologjike, të vendosura në krah të eshtrave. Sipas arkeologëve, vendprejet i përkasin periudhës së bronzit, hekurit e deri në mesjet, çka tregon jetë gjatësinë që ka patur vendbanimi pranë. Por përkundër asaj që mund të mendohet, kërkimet me sa duket nuk vijuan më tej. U zbuluan vendprejet, por vetëm kaq. Vendbanimi mbeti i paprekur dhe askush nuk mund të thotë që prej asaj kohe se çfarë përfaqësonte. Ishte një qendër e thjeshtë, një qytetë, një qytet apo çfarë? Banorët të vendit u flasin shumë për gjetje nga më të ndryshmet, qofshin këto gurë, rrethimi apo objekte të ndryshme keramike. Dhe po të shikosh edhe sot për shembull përreth saj gjen mjaft objekte fragmente keramike të cilat kanë qenë pjesë e jetës që është bërë në këtë qendër. Ndonjë informacion kaq kështu nuk e di arsyeën pse s'u kërkua, por duheshin bërë më tej kërkime, pasi nuk mund ta lëmë vetëm me idenë se këtu kemi të bëjmë me një vendbanim. Ndërkohë që këtu janë gjetur objekte shumë të rëndësishme, siç janë kolona, kapitele, erën keramike të ruajta shumë mirë, dhe të gjitha këto ndoshta nuk u morën parasysh për t'u bërë apo për të thelluar më tej nëse kemi të bëjmë me një vendbanim apo me një qytetë. Është më kollaj të zbulosh këtu, sipër në këtë kuot ku jemi, se sa poshtë, ku aluvionet kanë bërë pëtyren, kanë kryuar shtresa dheri në 2-3 metro, mbi dëshmit që ne kërkojmë. Kurse këtu erozioni e ka kryer tokën dhe prandaj janë gjetur më shumë dëshmi në këtë vend. Dora dorës, ai vendbanim pra Bishukza, thonë që ka marrë rëndësi, sepse në anën lindore të kodrave të Divjakës, kalon dhe një vijë rrugë, një element i rrugës Egnatia. Pa kilometra në via ajrore mëtej, dalohen këmbët e një ure, që i përkiste degës së rrugës Egnatia, që kalon të këtu pranë. Në këtë pjesë, ajo lidhte Apollonin, një qytet i madhe i fuqishëm, me një tjetër të tillë, Dyrahun. A mundet që qendra jonë të ketë qenë pse jo një stacion i kësaj rruge? Autorët e lashtë, si qendrën më të njohur të këtyre anëve, kanë përmendur qytetin ilir të Arnisës. Ai është identifikuar në fshatin Babunj, rreth 30 kilometra nga këtu. Po atëherë, cila është kjo qendër? Përse në dokumentat autorëve të lashtë, qendra jonë nuk përmendet? Legjenda ka, sepse që të gjithë flasin për një qytet.
Po ku ka pas shtrije në këtë qyteti, ku shtrije është për masat, planimetria, nuk e thonë do të me saktësi. Së ti është ka ngellur Gojdhën si i një tjilë, pra si një qytet. Ja zakoni shumë, është e pamendushme, duhet një fuqi që të merret me këtë punë. Ja zakoni shumë. Po e përsëris interesante është kodra e bisë qukasit. Ajo është interesante. Nga objektet e zbuluara në vitin 1978 në brëndësitë e vendprejeve ilire, rezulton se qendra e ktushme ka patur lidhje tregtare, qoftë me Apollonin, ashtu edhe me Dyrahun, por jo vetëm. Ka objekte që i përkasin tregtisë zhvilluar, me sa duket përmes detit me vende të ndryshme të Egjeut. Kemi një farë të dhëne nga gojtaria popullore. Gojtaria përgjithsisht e ka quajtur të zonë që ka pas vendbanime të tilla sa ndërtesat ishin shumë afër njëra tjetër. Sa që përdoret dhe termi macja kalon dhe nga një qati ke tjetër. Vazhdimisht edhe vazhdojnë të gjenden, ndosha ju në ato për masa, gjatë punime me në mjetet motorike, me traktore, me dhe me përmjet plugime, dalin elementë që janë të barosur prej kosh. Edhe pse rënujat e dukshme në formën tradicionale mungojnë plotësisht, mbi sipërfaqe, nëse kërkon me kujdes, dallohen qeramika të shumta, të cilat padyshim i përkasin qendrës së dikurshme. Numri i konsiderueshëm i tyre të bën të mendosh se kjo qendër, cila do qoftë, nuk mund të ketë qenë kaq e vogël dhe e parëndësishme. Pjesë dukshme këtu në këtë zonë komplet kjo jug, pjesa e jugut e kodrës është gjithë ka shumë materiale. Qeramike, gjithë kodra është gjurme dukshme, përveç asajt e komplet kjo pjesa këtu, edhe kjo tjetra këteja, gjurme dukshme gjithë ndi. Kemi edhe këtu që ka nga erozioni vetë janë gryrë dhe kjo pjesa këtu dhe tërgojnë akoma më mirë. Tërgojnë materiale më dukshme që më kanë dalë si përfaqe. Po gjatë gjithë kohës kur punohet, jo vetëm këtu ke kjo kodra, po edhe brenda fshatë atje gjatë gjithë kohës dalin materiale. Kërkim thesarësh këtu ka pasur paktën, sa mbaj mendun mund të ketë ardhur mbi 20 veta, 30 veta, edhe janë hapur gropa gjithandej kodrës. Edhe në majtë kodrës janë hapur gropa deri në 2-3 metra. Kolnika është një arsimtar i ndjer, i lindur në Kastrat të Shkodrës në vitin 1911. Në fillesat e tij, ai ka shërbyer si mësues e më pas drejtor shkolle në Prishtinë gjatë viteve 1946-47. I përndjekur nga shërbimet jugoslave në 1950-ën, përmes vështirësive të shumta, ai arrin të largohet për të rikthyer në Shkodër. Qeveria e kohës e emron në Divjak, ku shërben sërish si mësues e drejtor shkolle, deri në daljen e tij në pension. I apasionuar pas historisë së zonës, ai shkruan veprën Divjaka, një fshat i lashtë, ku një pjesë të veçantë i kushton edhe zbulimeve dhe kërkimeve të kryera në vendin ku ndodhemi. Varri i zbuluar gjatë punimeve, varri me sargofag, flet për një qytetërim të lartë. Po t'i shohim disa objekte të shkëputura, të gjetura në vende të tjera, ai nuk do të ndryshonte shumë nga ato të Apollonisë.
Pra, kemi të bëjmë me qytezat të zhvilluara që flasin edhe për tregti me vëndet të tjera. Në majën e Kodrës, në Bishçukas, janë zjerë shumë gur gëlqeror të skalitur. Këta gur të skalitur me mjeshtëri janë fragmente arti, pjesë shtyllash e kornizash. Të dhënat që japin banorët, por edhe studiuesit, historianët, arkeologët, janë pak a shumë të njëjta. Por a mundet ta shtrim kërkimin tonë në një pikë tjetër, për shembull, toponimia. Çfarë na thon emrat e fshatrave që ndodhen në krah të këtij vendbanimi? A mundet që përmes tyre të sjellim më shumë detaje, më shumë të dhëna? A fshehin ato diçka? Pikërisht në këtë pikë do të ndalemi. Dy janë fshatrat që ndodhen në krah të qendrës së vjetër, Gërmenj dhe Bishçukas. Sipas të dhënave zyrtare, ata janë krijuar mes shekullit të 17 dhe 18. Mendohet se Bishçuk do të thot bishti i Bregores, duke qenë se fshati ndodhet në pjesën fundore të kodrave të Divjakës. Sa i takon fshatit Gërmenj, emër që haset në disa zona të vendit, në fjalorin e gjuhës shqipe, janë dy emërtime që sipas studiuesve mund të lidhen me të. Njëri ka të bëjë me fjalën Gërmaj, që do të thotë grumbull, ndërsa hipoteza e dytë e lidh me fjalën Gërmadh. Gërmadh e një ndërtese, një ure, por pse jo, edhe një kështjelle apo qendre të vjetër. Sigurisht studiuesit i trajtojnë të dhëna të tilla me kujdes, dhe deri në identifikimin e fakteve të forta, ato mbeten thjesht hipoteza në përpjekjen për të zbuluar diçka më shumë. Biles, unë ja të rrypin në ullin e ty më tane, ka mune dhe. Edhe vinë se po flasim që këshu dhe vinë pysin se ka pas Flori joja. Pysin, ore, i thash një aty quna, thash, ore, për Flori, thashun, po ti dihun ku janë, thashun, se u tërgoj ju, i marrë vedu dhe, po qeshin edhe, tha, që ke gjaj e qutë, po thashun, që të themu dhe shun. Po këtu kanë banur Ilirët, ku kanë banur Varezat tu. Jo, qysh atëhere, nuk jam bërë më kërkime arkeologike. Para pak vitesh, gjeti një fshatare jonë, se qënë të delet këtej, edhe kishte e rënë shi, edhe bërë një ngryrje, uj. Edhe këti e reflekton. Kishte gjetë një flori me gjelë. Historitë të tila do të gjosh shumë në këto anë, edhe pse masa dërmuese e tyre mbeten thjesht fryt i një imagjinate të shtyrë,
për te i të dhënave shkencore. Në lashtësi, edhe këtu ngriheshin zotrimet e fisit i lirë të Taulandve, fakt ky i konfirmuar nga zbulimet të shumta. Por me kalimin e shekujve, arkeologët kanë mendime të ndryshme. Për periudhën e sakt, një pjesë e mirë e zonës u kthye në Kënet. Kjo është harta që tregon se ku shtrihej Këneta, dhe vetëm një rripës i vogël në zonën veriore dilte deri në lumin Shkumbin. Pra për disa shekuj, të paktën që nga Mesjita e deri në vitet 50, kur nisi tharje e tyre, Qëndrajon ishte një lloj gadishulli që lidhej vetëm në një kramë me tokën, dhe nga të tjerët rrethohej nga uji, që sipas të dhënave në vendet saktuara shkonte deri në 5 metra. Por a përfundojnë të dhënat këtu? A janë këto të vetmet gjurmë që mund të dallohen nga qendra e dikurshme? Në fakt jo. Disa 10 metra më tej ndodhet kodra e Shëngjergjit, e cila e ka marrë emrin nga një objekt kulti kushtuar këtij shenjti. Rënojat e saj janë vështirë të dallueshme, por pas tyre fshihet padyshim lidhja e qartë me qendrën e vjetër. Mbi sipërfaqe dallohet një tjetër kolon e ngjashme me ato që patëm mundësinë të shikonim në filesë në muzeun e ngritur në shkollën 9-vjeçare në Divjak. Dukshëm, është kërkuar të nxirret, e pse jo, edhe të rrëmbehet. Vendet i thonë Shëngjergj, pasi këtu ruhen edhe rënojat e kishës. E veçanta është sepse pranë kishës, siç e duket edhe në foto, kemi një kolon. Personalisht nuk e kam ditur për atë, duhet të jetë një dalje, një zbulim tani afër. Dhe kemi dhe gjithashtu dhe gur konglomerat të përmasave që ato janë të periudhës antike. Ne kemi aty gur, kemi kolona, kemi qeramik që daton në antikitetin e vonë, kemi gjithashtu qeramik që i përket periudhës mesjetare shekullit 12. Në fund është dhe periudha osmane, që edhe aty ka qeramik që lidhe me kishën e Shëngjergjit. Pra kemi një mbivendosje. Dyshimet e bazuara janë se në filles, këtu mund të ngrihej një tempull i lashtë, i cili përdorej nga banorët pagan të qendrës pranë. Me kalimin e shekujve, mbi të është ndërtuar një kishë, e cila i kushtohet Shëngjergjit. Objektet e ndryshme arkeologjike e mbështesin një mendim të tillë, por çuditërisht, edhe këtu pak gjëra njohim në planin shkencor. Po. Nuk duhet ngjeli vetëm tek ideja një vendbanim i lirë, mund të jetë edhe më i zjeruar se kaq. Në raportimet zyrtare të gërmimeve të kryera në vitin 1978 dhe të publikuara më pas në revistën e specializuar Iliria në vitet 80, zyrtarisht, ky konsiderohet të ketë qenë në lashtësi, një vendbanim i thjesht i hapur fshatar. Por me sa duket që në atë kohë është bërë një gabim rënjësor. Vëzhgimet në teren kanë qenë jo të plota, duke nxjerrë në përfundime të gabuara. Në fakt ende dhe sot banorët identifikojnë në pjesën e poshtme të fushës ekzistencën e disa mureve shumë të vjetra, të cilat nuk janë vizituar nga arkeologët në kërkimet e vitit 1978. Siç banorët theksojnë, gjurmët janë të pakta, por lehtësisht të identifikueshme, duke treguar në këtë mënyrë se një mur rrethues ka ekzistuar. Pikërisht, atë do të shohim. Thank you.
Dale këtu gurë, tjengla, në përpunimit heshëm. Mund tjetë, kre 4-5 metra këshu i gjanë, po, i gjatë, nuk rritë e këte, shkon 4-5 metra, po, më shumë, do të shkoj. Nga ka qësa dim neve, që njofim këtu, që të është jetë pëtejtë për para, pëtejtë për shumë breze, thonë që hypë të macja këtu, shko dhe ngradisht, qëtim qëti. Dalin, dalin, a sot për të gërmojmë, sot aty ne gjejmë prapët. Mur ka qenë që vjen që në i lartë kë. Dhe nga lartë vjen këshu poshtë, në këthen këshu në i në të drejtë përse. Pikërisht këto mure, jo vetëm i përkasin periudhës lashtësisë më herët, por ato padyshim janë nisur nga banorët e kohës për të rrethuar qendrën që ndodhet në pjesën më të lartë. Askush nuk mund të thotë sepse ndërtimi i tyre është ndalur, por një fakt mbetet i qartë. Ky nuk ka qenë një vendbanim i thjesht fshatar, siç është pretenduar 44 vjet më parë. Ndoshta një luftë e papritur, një sulm i menjëhershëm, mund të ketë detyruar ndërprerjen e ndërtimit. Por është fakt se këto pjesë muri ndodhen këtu, edhe pse askush nuk i ka hulumtuar aso kohë. Sipas të dhënave tona, ekzistenca e murit është raportuar, por askush nuk ka ardhur më për të rifreskuar tezën e mëparshme. Dalin shumë se që unë për plugimin e tokës punimin, tu kanë dalin shumë mure. Në këse pjesë muri këtu. Edhe unë sej që plugoj tokës, shikoj në plugimin e tokën, unë shikoj dalin to, endë brej balte, dalin mure, të gjithë shumë lëgjera tokës. Te tani unë nuk kanë ardhur për të zbulur. Se mund ka thënë që të bësh kërkesën për arkeologët, po nuk e di. Nuk e di ku ti drejtohem për arkeologët. Ku ti drejtohem? Kam nxjerrur objektet vjetra, keramika si shteti, tegulla, po dhe qypa ka ndalë. Po dhe kocka njerëzish ka ndalë. Disa vende tjera, të tregon që ka pas vareza shumë kohë më përpara dhe ka pasur jetë. Vende vjetër është, vende vjetër. Gjitha e pjesa të lartë është vende vjetër. Dalve pasi, dalve sidomos zona këti lartë tjera. Gjithë këtu, edhe e ti lartë kështë ajo kodrë atje, dalve në gjithonë. Po gjermosh. Pra nesot dim shumë gjëra dhe nuk dim asgjë. Nuk është një lojë fjalësh, por një realitet. Njohim që prej të paktën 44 vjetësh ekzistencën e provuar të një varreze të madhe me vendprerje të periudhave të ndryshme. Kemi të faktuar se që prej luftës së parë botërore, qoftë austriakët, ashtu edhe italianët, u tërhoqën nga ky vend dhe pasuritë e tij arkeologjike. Dim se në krah në mënyrë të vazhdueshme, dalin qeramika, tulla e tjegula, e po kështu ekzistencën e një objekti të lashtë kulti. Por këtu, gjithçka ndalet. Ne kemi të gjitha këtë gjurmë, por nuk mundemi të lidhim shkencërisht me njëra tjetrën, sepse ende nuk kemi kryer asnjë gërmim në atë që mendohet se ka qenë pjesa kryesore e kësaj qendre. Në Muzeun e Lushnjës ruhen objekte arkeologjike të këtushme, por ato duken jo pak të heshtura, ndoshta sepse nuk mundet të tregojnë plotësisht historinë e tyre. A mundet që të gjitha objektet t'i përkasin thjesht dhe vetëm një vendbanimi të parëndësishëm? Çfarë fshehet në të vërtetë kodra mes fshatrave Gërmenjë dhe Bishçukës? A është një vendbanimi thjesht fshatar, si që është artikuluar në kërkimet e periudhës së komunizmit, apo një qytet
që pre të tregoj diçka tjetër. Ende edhe sot, shumë pak njohim nga kjo qendër e lashtë. Kemi të dhënë arkeologjike, dokumenta, fakte, madje edhe hipoteza. Por vetëm kaq. Deri në momentin që këtu nuk do të kryhen gërmime të vërteta arkeologjike, do të kemi thjesht dhe vetëm një qendër pa emër, e cila më shumë se nga faktet, do të vazhdoj të jetë rrethuar nga legjendat. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.